Ligjëratat në Universitetin e Prishtinës kanë përfunduar. Megjithatë, për studentët të cilët janë pranuar në Universitetin Veror, ligjëratat do të fillojnë me një korrik e të cila do të zgjasin për 2 javë. Në edicionin e 15 në Universitetin Veror të Prishtinës kanë aplikuar rreth 1000 të rinj, por kriteret i kanë përmbushur rreth 150 nxënës. Janë gjithsej 13 kurse dhe do të marrin pjesë qindra studentë ndërkombëtar. Kështu ka bërë të ditur Lumnie Bajrami, drejtoreshe zyres për marrëdhënie me jashtë në Universitetin e Prishtinës. Jemi munduar që ky përveç pjesës akademike, domethënë edhe pjesa kulturore të jetë e larmishme. E gjitha kjo që të shërbej që studentët cilët vinë për herë të parë ose që vinë nga vende të cilat kanë dëgjuar shumë pak nga Kosovën, të kenë mundësi që gjatë këtyre 2 javëve të njihen me traditat, me kulturën tonë. Në anën tjetër, Jetmir Alushi, studente e gazetarisë në Universitetin e Prishtinës dhe njëkohësisht fituese në garën për Universitet Veror, ka treguar arsyet e aplikimit, por ajo është skeptike sa i përket ndikimit në studimet e saj që mund të ketë ky program. Arsyeja pse kam vendosë me apliku në Universitetin Veror, është se më pëlqejnë organizimet jashtë universitetit, edhe kam qef që me fitu eksperienca 3 janë çfarë do fushë. Në studime nuk besoj që ndikon, përveç ETSS kredive që kanë më nëjë transferu, për shkak se lloji kursi cilin do të ndjek nuk ka lidhje shumë me drejtimin cilin unë studiaj. Arta Ademaj, po ashtu studente në Universitetin e Prishtinës, tashmë e pranuar edhe në Universitetin Veror, shprehet se shumë entuziaste sa i përket këtij programi dhe çfarë mund të ofroj. Arsyeja e parë është për shkak se më kanë pëlqyer lëndët cilat i ka ofruar Universiteti Veror. Pastaj një arsye tjetër është për shkak se do të vijnë shumë studenta ndërkombëtar nga shtetet fqinje dhe me mësu për kulturën e tyre është diçka që më pëlqen. Universiteti Veror financohet nga buxheti Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina dhe nga donator të ndryshëm si Ministria e Arsimit, ajo e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, e Punëve të Jashtme, Komuna e Prishtinës dhe Ambasada Franceze si dhe nga disa biznese vendore.